ju siguroj që 4200 njerë delegat nuk janë, pas një dyshim. Sepse logjika e thjeshtë, çdo njeriu që ndjek politikën nga jashtë, thotë që nëse janë 4200 nga 1500 apo 1800 të kërkuar, me 4200 delegat, nuk ke asnjë shqetësim që ndonkush do të të marrë 2000 ca. E ju besoni se ka shqetësim sot? Pa tjetër që ka shqetësim që ato 4200 nuk janë firma delegatës. Atër, pse nuk bët këtë përçapjen ku pa një gatishmëri nga ana e fëltorës, po them, për t'i verifikuar këto firma? Nuk ka gatishmëri. Doli Zoti Paloka të anën dhe ju tha? Nuk mund të konfirmohen firmat duke i parë nga sipër. Duhet fakt një komision. Me asa informacion kemi edhe zonja Vokshi kishte një gatishmëri, ma di e kishte me ju, me zonjën Pampuri. E janë dhe t'i verifikojmë të shfirmat. Tani, zonja Vokshi, parëndësishme fare, kjo si ngjarje, e kishte fjalën për dy degë Tiranës, degë në të cilat ka qënë drejtuese vetë. Unë e quaj një thyrje të rëndë të normës etike, që ati ku je drejtues, të marrësh për sipër të thuar se çfarë ndodhë. Unë jam drejtuese në disa degë Partisë Demokratike, po nëse do gjeni, ju a them këtë me pasërtinë më të madhe, po më të madhen, nëse do gjeni një njëri të vetëm, që unë të ke marrë në telefon, firmos apo mos firmos, atëre unë jap dorëheqjen nga politika. Që drejtues të hierarkisë partisë, që e dinë që ky ngërç nuk është një ngërç midis dy individëve, është një ngërç midis PD-s dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, të përfshihen dhe të përfshin njerëz të cilët kanë shumë pak informacion, kuptojnë shumë pak nga strategjia makro dhe t'i marrin nëpërmjet asaj që e kanë individuale, pra e kanë personalizuar këtë ngjarje. Hajde sepse ka marrë. Ky ka qenë mobilizimi i strukturave në këtë rast i delegatëve apo trysni, po më thoni. Po patjetër që ka pasur trysni. Po pas një dyshim që e keni informacion apo e keni supozim? Po se kam fare supozim, unë flas kurrë mbi supozime. Unë flas pasi dëshmit janë bërë shumë, flas ndonjëherë. Nuk flas kurrë me supozime. Unë nuk flas as kur kam dy dëshmitar, as kur kam tre. Po kur dëshmit janë bërë në shumë deg, unë e kuptoj që kjo gjë ka ndodhur realisht. Por përsëri Alba, dhe ata që kanë ushtruar trysni, mund ta kem pasur mundësinë t'i marrin telefon dhe t'i them mos ushtroni trysni. Por kuptoj që ky është një momentum në cilin secili duhet jetë në testin e vet të qartësisë, ndërgjegjes dhe strategjisë politike. E kanë bërë, është çështje e tyre. Kush janë autorët e kësaj trysni? Po tani ata që janë në hierarkinë dhe kanë qenë gjithmonë në hierarkinë e Partisë Demokratike që mendojnë që njerëzit duhet i thrasin në betejë.